Shumë interesante se si vajzat e mia, kur them të mia këngëtare fantastike të Edela Jon, për shkak të zgjedhjeve që unë dhe Geri bëjmë, prezantojmë për herë të parë me këto këngë. Është një nga më të bukura të Argentinës që e përshëndesim. Ëngjit Qajm, që ti e qave, ata Qajm, po edhe Arsi e qau. Madje është ai momenti për të cilin në sezonin e ri Gera Sani do të rishoj kontratën me mua. Se mirë që e bërë njërë këngën kërë Malpeqi, po do pak refrenin a kapela, se është shumë e bukur. Pra si mund të ishte Ëngjit Qajm në refren, Arsi Bako? Se ëngjit për ne do qajn, nëse si jemi pran, dhe do të shohim do tjene në sy, se vetim ne kemi pran, dhe vazhdojmë të ndar, dhe pse ma. Arsi Bako, Geri, gjithë kuadra, duart të kiti edhe për Siborën, e cila është pak e strukur andej, por sigurisht në antimon me energjin ton. Dua shumë të duart të kasi Mjorgon, i cili ta ore pse qajnë ta njërët. Është një mua beti vjetër, Jorgo, me këngën ton, por ne kemi meraku nëse përshkak të planeteve këtë javë do qajnë apo do qeshim. Do qeshim dhe do qetësohemi. Do qeshim dhe do qetësohemi. Mesazhi i planeteve. Më trego pak çfarë ke arritur të lexosh për këtë javë. Si do të jetë java? Jemi duke e përfunduar në fakt dhe ne presim gjithmonë me këshëri se si do të jetë parashikimi nga Jorgo. Është një javë shumë e rëndësishme, është javë e qetë ku zgjidh problemet të së shkuarës për të gjitha shenjat, edhe pse neve kemi renditur nga 12-a deri tek 1-shi, po ka ndikime shumë të mira. Por ajo që duhet pasur kujdes, po? Është ajo që do vendosim.
Dhe çfarë themi, kujt ja themi? Dhe duhet pasha shumë kujdes, sepse për një arsye apo për tjetrën, kam dëgjuar një fjalë që këtu, kështu është bërë, e kam dëgjuar, jo se e di unë. Kjo e kam dëgjuar, prish veten time, që unë nuk jam i sigurt atë i që ma tha bisedë, atë fjalë dash për punën, dash për dashurinë, nda ku di unë, por dhe personi që e merr këtë lajm do mërzitet. Pra ti thua, këto dy javët e fundit që na kanë mbetur të mos merremi me pashethemet, me lajmet që dëgjuam dikur i transmetuam, i transformuam dhe i tjetërsuam. Gjithmonë lajmet e tilla janë lajme fake ose lajme që nuk kanë lidhje fare me realitetin, por duhet të jemi të vëmendshëm të kujdesshëm. Ka ndonjë shenjë që her pas here për shkak të dobësisë, për shkak edhe të se janë shumë emocional, dorëzohen në pashetheme, asnjëherë? Asnjë shenjë. Po vetëm se mërziten për momentin. Po ne Ballkanas jemi edhe ne na pëlqejnë pak sa shumë të dëgjojmë, të flasim dhe të bëjmë bisedime tavolinën e fara. Cili planet kemi favor këtë javë? Cili planet? Kemi Mërkurin, është... Jupiterin. Mërkuri dhe Jupiteri janë dy planetet në pak komunikimi dhe ndikimi i madh paras. Pora, punat e paraja, këtu flasim. Kemi disante nga banda që janë lekisat të tmerrshëm. Jo, Geri është i bindur, po ja, e zgjati pa kokën dhe në kohë reale e kapi edhe Mandi. Faleminderit Mandi që e bëre lajmin që Klausi në band është njeriu që numëron dhe pagesat e mia, është i tmerrshëm. Po shiko, nuk më themi lekis, aq i duhen, Kemi shprehen e re, nuk është lekis, po i duen. Duen, logike. E kuptova, çfarë është një Klausi? Ju e dini. Peshit. Peshit për lekta. Janë dhe e nuhasin, janë intuitiv. E nuhasin. Gjithë lekët e koncerteve bëjnë bërzylyk, me dzidza, me gurë, me shkërqim. More, kanë dhe bëjnë. Kanë edhe bëjnë, mirë. Me thënë të drejtën, deri javën e fundit, që është java tjetër, unë do qaj me OI, sepse janë fantastik. Por do të tregoj sekretet e çdo antari bande, sepse kemi pasur fatin të jemi si një familje. Sekreti dhe suksesi, Edi Lajon, është familja. Tani në vëndin e 12, do të merim javën tjetër me këtë. Në vëndin e 12, për këtë javë kemi... Demin! Demi! Javën që kaloi, Demi ishi në vëndin e 8, edhepse ne e nisëm me energji, me batuta, nga vëndit 8 kemi shkuar në vëndin e 12. Duhet me umërzit një Dem që në ndjek tani? Shenjët e tokës zakonisht, si që është Demi, ose Britsapi, ose Virgjeresha, nuk është puna se duhet mërziten, por vjen një moment, për një moment mund të humbasi gjithë muajnë, ose një kontrat një vjeçare. Pra ne duhet pasë kujdes dhe ndodhen në këtë renditje. Por kjo nuk do të thotë që është në vendin 12 dhe nuk ka, domethënë, shanse kjo të ecë përpara ose në çështje të punës që ai bën ose do të bëj diçka. Por duhet pasë kujdes, duhet më tepër kujdes. Në disa raste, kur kalon për shembull një 10 ditë dytë i muajit ose në 14 ditët e muajit ku kemi ndikimin e hënës, hënë re, hënë plot, se 14 ditë është diferenca nga hënë re me hënën e plot. Por ana tjetër, nëse jemi të kujdesshëm, asgjë s'ndodh. Por në këto data që themi dhe jemi në fund të muajit, është java e parafundit dhe ka një ndikim të mundësive që jepet, sepse ka shumë gjëra që duhet pasur kujdes dhe vëmendja kërkohet. Por çfarë lëvizje planetare ka ndikuar që Demi nga vendi 8 shkon në vendin e 12? Është afërdita. Afërdita që ka ndikuar në këtë rrëzim, po themi. Po, i ekonomisë dhe guvernatori që ka të bëjnë ndikimi i afërditës tek shenja e Demit. Kujdesi dhe momenti që duhet të bëjnë, duhet të mbyllin disa çështje nga e kaluara, sidomos ata që kanë bënë me ekonominë ose lëvizje nga një vend pune, duhet ta shikojnë mirë aty ku do shkojnë, sa janë të sigurt. Se vërtet atje mund thotë do të jap 5 lek më tepër, po sa e sigurt është se ti mund të marrësh 5 lek një herë, dy herë, pastaj mund të mbyllet fare ajo firmë dhe nuk ke se ku të shkosh më pastaj do kthesh prapë tek e vjetra, po e vjetra s'është më e vjetra, por do të jetë e re. Prandaj duhet pasur kujdes që mos bëjnë to lëvizje. E kuptova. Në çështjet që kanë bënë me anën e dashurisë dhe mundësit, kanë shanse në lidhjet me probleme që zgjidhen. Një dëm ku mund të ishte më mirë dhe ku mund të stabilizoheshe më mirë dhe të kaloj jetën më mirë. Po, do themi me ujor të 10 ditëve të parë, do themi me shigjetar të 10 ditëve të tretë. Ujori 10 ditëve të parë dhe shigjetari i 10 ditëve të tretë. Faleminderit Jorgo, që unë jam asistent, s'më paguam për këtë punë, po. Të ndjek me vëmendje, Jorgo. Kaq vite, kaq vite që kemi bashkë që bashkëpunojmë për yjet, ditët që ata janë shumë favorizues në aspektin emocional? Po, kanë ditën e njëjtë dhe ditën e shtunë. Ditën e njëjtë dhe ditën e shtunë. Dy ditë shumë të favorshme për Demin. Shumë e rëndësishme kjo që ne japim edhe kombinimet, po ashtu edhe ditët e rëndësishme, teksa nga Demi do të shkojmë tek vendi i 11. Me bekimin e Samuelit në baterinë shkojmë tek
Vendi me Dashi. Dashi! Pse di pse e theme ka qef, se nuk është qef me që në vendin 11. Ore që na bën lëmsht i Jorgo Pulla na bën. Tani tjetri vjen bëhet... Po, që ti bëj? Vjen bëhet në vendin 11, ti qesh. Pse Dashi është 11, kur ishte në vendin 10 dhe pse duhet me qesh? Sepse Dashi ndikimi i Marsit, Marsi është guvernatori tyre dhe bën një lëvizje, të papritur që do të thotë mënyra, mundësia, rëndësia që do bëjnë lëvizjet. Por meqense do ndryshoj punë dhe do lëvizje nga i vend pune, do të jetë shumë i kujdesshëm dhe i vëmendshëm sepse disa fjalë, thashë themi siç e tham në fillim, mund të kenë dëgjuar për shenjën e Dashit, por nuk janë në realitet dhe kjo mund t'i mërzisë si pak. Por ana tjetër, ajo që do të nxjerrin në fund të punës së tyre përfundimet, që do jenë të suksesshme, do jenë pak të lodhshme për këtë javë, por përgatiten për muaj që do vinë. Prandaj nuk ka vend për të shqetësuar. Pra lodhja që merr gjatë tyre dy javëve të fundit do të reflektohet në korrik, gusht dhe në vijim do të jenë muaj dy muaj të mirë që do vinë. Jo, nuk kam një kërkesë. Me që të kemi po, kërkesa është drithëruese. Me që javën tjetër kemi javën e fundit. Flasim Jo, po prit më ta mbaroj fjalën. Me që javën tjetër është java e fundit që ne jemi në transmetim. Gota do marrin pushime, orkestra po ashtu. A mundesh të na premtosh që klasifikimin e javës tjetër ta kesh mujor? Pra ne para se të ikim me pushime të dim se si do të jetë klasifikimi i korrikut. Na jep fjalën? Si të bëjmë ty? Po që çkem atë. Pra javën tjetër, ndryshe nga çdo herë që ne bëjmë parashikimin javor, Jorgo do na bëj parashikimin mujor. Faleminderit shumë, mos më kërko të ardhura shtesë. Pak minuta më tepër do t'i kërkoj. Jo, ajo po, patjetër, ja japim minutat Jorgo se mezi e kemi. A bën dashuri Dashi këtë javë dhe me kë? Në ndikimin e dashurisë duket se kanë mundësin dhe mund lidhen në mënyrë të papritur, nga një udhëtim, nga një takim i rastësishëm, punë në supermarket, ku diun, çdo gjë ndodh. Më falë, pse dashurot njëriu në supermarket? Edhe duke e së rrugës. Dashuria nuk ka. Dashuria një. Ore, ne jena përpad njëri tiri. Dhe muzika dy nuk kanë, nuk dëmë përkëthysh. A, oke. Arsi, dashurin në supermarket, apo duar trokite për muzikën? Për muzikën, oke. Ishe në plan ku po duar trokisje. Që ta si arrojë të nashikon mami dhe babi. Si Bora ishte për supermarketin, se u kesh kuptuar regjizori. Kemi të bëjmë një dash, dhe ishe ideale, me një binjak të dhjediqit të dytë, apo një virgjereshtë dhe diqit të tretë. Ditët më të mira kur dashurohen në supermarket? Ditën e hënë, ditën e ejte. Ditën e hënë dhe? Ditën e ejte. Falinderit shumë, Jorgo. Ti më ke thënë çfarë shënjë je? Demi. A i vjen njërë në muaj, ti shkon e nxjerë në vënd 12. Ky je ti, Jorgo. Do gëzohet, pastaj, do gëzohet arsyen. Pse? Pse? Pse do gëzohet? I parapri problemit. A, oke. Ajo, prandaj, është në vend në 12, në kohë që e zgjidh, oke, javën tjetër, që mund tjetë vend parë. Javën tjetër, së është taj, njerë që nga vjen tjetë vend të 12. E, po tani s'kemë që... I të mërshëm, Jorgo Pulla, i të mërshëm, në anëziu, në anëzori para miqve, si mos më keqë. Në vendin e 10, ta regulojmë pak situatën, se më duke do të zihemi dherë në fund. Në vendin e 10, javën që ka loju në thash, ishte Dashi, këtë javë është? Ujori. Ujori! Mirë, përmisime, ujori. Ujori duke se nuk është momenti për shpenzime. Një javë që kërkon vëmendje në disa çështje ekonomike financiare, edhepse do t'ju duhet të marrë një kredi, por duhet të verifikojnë dhe është mirë të anashkalojnë. Nuk është mirë për çështje kreditimi ujori këtë javë. Të paktën, kujdesi më të madhë do t'a bëjnë ditën e mërkurë dhe ditën e ejte. Të mërkurën dhe të ejtën, me çështjet e kreditimit të kenë shumë kujdes. Nuk ka mundësi në përmjet punës tyre, sepse për investim do të amarin, është mirë që të shikojnë sepse mund të nxjerrin dhe nga puna diçka më tepër dhe të meren me punën e tyre, po jo me kreditim. Tani, ti e di që ne kemi shumë audiencë. Nëse ata e dëgjuan tani, dhe ti thua këto dy ditë mos me kredi, ngrijet Ermal Peqi dhe Gerasani dhe i ofrojnë ujorit lek borgjë. A të marri borgjin, apo të marri kredin, apo njësoj është për të? Jo, mirë është mos marrë asë njërës asë tjetërën. E kuptova. Pra asë të mos joshet nga një palë e tretë financiarishtë.
E banka që i këmë problem. E kuptova. Merë 50 e pagunë 15. Fërshet. Edhe unë ajdo t'i jepja ore me interes, nuk t'i japë që u jek e jek. Po ja, se bëndot jepë. Nuk e bëjdo, se s'më shkon asë me ftyrën, këtë jo. Drejtë. Lidhjet dhe ndikimet që kanë të bëjnë me anën shpirtrore, lidhjet solide, duke se janë. Solide, ku e solide, gjetë? Po janë, se nuk ka shanset në bëjnë ndryshe. Edhe thot Jorgo, me firme dhe me vullë. Nuk e diskutoj. Lidhje solide. Me virgjëresh dhe me me dashtë dhe ditë që të tretë. Me virgjëresh dhe me dashtë dhe ditë që të tretë. Është idealja. Ditë shumë të mira për ujorin kur janë. Kemi ditën e martë, ditën e mërkur. Ditën e martë dhe ditën e mërkur. Tani, edhe pse unë të lash në këtë euforinë tënde, ata kanë qenë javën që kaloi i nderuar Jorgo në vendin e 4. Çfarë ka penalizuar për të super rrëzim? Ndoshta deri tani një nga shenjat që është rrëzuar më shumë. Nga vendi 4 ka shkuar në vendin e 11, nga vendi i parë. Kështu që nuk ka shqetësim. Po, arsyeja është tek ekonomia. E kuptova. Pra janë financat që ti the, kujdes, kujdes, kujdes. Pa. Mirë, shkojmë tani tek një tjetër pozicion, nga ujori, shkojmë tek... Gaforia! Gaforia! Moment shumë i mirë për Gaforen, sepse javën që lanë pas, ata ishin në vendin e 12, tani kanë fituar pozicione. Pa. Një arsye, Gaforet dhe lëvizin nga puna. Do shkojnë jashtë. Po. E presin. Po. Më falë, do ikin dhe nga puna dhe nga Shqipëria? Dhe nga Shqipëria, po. Se e presin diqka tjilë, do ju bëhet një ofertë. Por është mundësën që t'ishin në vendin e parë. Por për arsye të qështjeve që akoma janë në bisedime, rendite në këtë vend. Po mirë, s'naj ke thënë njëherë tjetër. Pra, vetëm një diferencë shumë të vogël. Ata janë në vendin e 9, po ti thua që për shkak të rëndësisë që marrin këtë javë, Gaforia paralel mund të ishte edhe në vendin e parë, sepse merr punë dhe largohet nga Shqipëria, kuptohet për më mirë. Për më mirë dhe kanë mundësinë, sepse i kanë të gjitha mundësitë. Është momenti që të shikojnë, rishikojnë gjërat e imta që bëjnë diferencën dhe duke pritur një lajm këtë javë, dhe mundësitë që i kanë ditën e hanë dhe ditën e njëjtë, mundësi pune, sepse presin shumë, sepse kanë qenë shumë problematike, ndryshime që kanë pasur, çështje nga më të mëdha kanë pritur me gëzim dhe e shkëthyer në anën tjetër, nuk kanë marrë lajme, dhe tani po hapen dhe rrugët dhe ndikimi më i madh që ata kanë. Tani a mundesh ti, Jorgo, që këtë gaforën, që unë e dua gjithmonë larg, mos e lidhësh me punën, ore, thjesht na i heqësh qafe, pra ta lësh larg Shqipërisë, apo jo, do ketë sukses ande. Jo, sukses ka dhe këtu, por nuk është puna, është puna sepse pret diçka tjetër më lartë. E, kuptova, por ajo, thjesht pret një kontratë në shtator me mua, nuk ka ku shkon. E, mund vidhe ande, sështë nuk është atër. A, e, kuptova, e, kuptova. Po, do përputhen kushtet, tjetër. Do përputhen kushtet, dakor. Kur janë kushtet, atër. Gaforia me dashurin vazhdon, çmendet pas Luanit, apo kanë ndruar shenjë? Jo, gafore shkojnë shumë me binjak të djetëqit parë dhe me peshtë të djetëqit parë. Nuk ka si Luana ty? Për momentin nuk ka. Nuk ka, ja pra e tha. Qaj pat, ja nuk ka. Jemi në regullë si bora, nuk ka ditë të mira për gaforen? Ditë të mira është ditë e jente, ditë e shtunë. Ditë e jente dhe ditë të shtunë. Fantastike fare. Tani, Jorgo. Me që jemi në fund të sezonit dhe gjithmonë në çdo televizion ndërkombëtar të palarat thuen. A mundet të më shpëtosh një herë për gjithmonë? A mendon ti se Gaforia ka një kombinim ideal me Luanin apo është kombinim fatal? Të lutem mendoj mirë. Unë mendojmë shumë dhe biles mund të them dhe këtë. Po, a mundet një Gafore të doj si që thot një Luan? Janë shumë mundësira që janë të realizushme, sepse po, Gaforia është guvernatori, është Hana, Luani është Djeli. Po, edhe janë dy ndikime favorite, por varet nga planetet ku ndodhet mes qiellore, do mund të bëjmë një parashikim të detajuar për këto dy shenja në bazë të datëlindjes në mes publikut, po këtu. Pse jo, të premtoj në hapjen e sezonit, ditën e parë, ditën e parë do ta ke marr vesh datën vitin e gaforës dhe do e bëjmë kështu. Po deri tani nuk ka shanse. Nuk ka shanse. Po. Shkojmë tek vendi i 8, nga Gaforia tek Akrepi. Akrepi. Akrepi që thua ti, Jorgo, që s'më the asnjë gjë, ka vetëm një lëvizje të ndjeshme, nga vendi 9 kanë shkuar në vendin e 8. Më thuaj ti. Sepse kjo lidhet më tepër me diasporën akrepët. Okej. Lidhet me dokumentacionin. Sidomos akrepët, për të çuditur në fakt, kur një eksperiment se bëi shumë në raste të tilla që shikoj në shtete të ndryshme, akrepët kanë Francën, Anglinë, Zvicrën. Janë tre shtetet që ndikojnë shumë dhe akrepët do marrin dokumenta. Kam marrë dokumentacione shumë të rëndësishme, a kartë është ajo, a diçka që do jetë
mjaft pozitive për akrepët në fushën e biznesit të tyre, në fushën e punës, sepse akrepët nuk flasin shumë, akrepët flasin me sy. E kemi dhe thënë. Për disa janë shumë të vështirë, por janë, po ta kuptojnë brendësinë e shpirtit, janë ideal. Dhe lumë ata që kanë akrep në punë dhe mirë ata nuk e dinë vlerën. Kemi akrep në punë dhe janë njerëz që punojnë fort, por çfarë ata duhet kenë kujdes në lidhje edhe me emocionet dhe me lidhjet e njëjë të reja? Pa kujdes nga çështjet e kontratave që mund kenë, ndikimet që kanë të bëjnë, sepse këtu lozet gjithë çështjet e rëndësishme. Dhe në lidhje me punën, për këtë shenjë, duket se në marrë vendime të rëndësishme që mund t'i marrin ditën e premte, ditën e shtunë, në fund të javë, sepse përgatiten për gjëra të mëdha, dhe është momenti që ata ta realizojnë. Kurse në dashuri kanë një ndikim shumë të mirë, kanë me peshore dhe me britçap në ndikime shumë pozitive dhe ditët më të mira kemi ditën e mërkurë dhe ditën e diel. Ditën e mërkurë dhe ditën e diel janë ditët më të mira. Ju kujtoj që deri tani jemi në këtë renditje dem dashujor gafore dhe akrep. Do të largohemi nga vendi 8, javën e kaluar në vendin e 7 ishin peshit, këtë javë në vendin e 7 kemi shigjetarët. Shigjetari. Atëherë, është javë e mirë për sa përket shigjetarëve. Ka një ndikim në pozicionimin e planeteve sepse një surprizë mund të jetë për punën apo diçka tjetër, do të kenë kujdes nga një bashkëpunim që mund të bëjnë sepse këtu loset një loje të fisht nga persona të tretë, për ne do të jenë të kujdesëm shigjetarët janë shenja që ndikohen shumë, shenja zjarri dhe çfarë ndodh me ta? Rëmben, erpasere, ne kemi thënë që rëmben, janë njerëz që rëmben. Momenti të rastit. Dhe kjo do pasu shumë kujdes, sepse janë shumë të dashuruar, janë shumë të drejtë për së drejti, por momenti dhe koha të kësaj jave duhet pasur kujdes dhe vëmendje. Në çështjet e dokumentacioneve, lidhje me punën, lidhje me vendimet që do të marrin, është kohë e përshtatshme. Pra, të gjitha dyzimet që shigjetari ka për vendimarrjet e punës, dyzimet që ka me pronat, ne kemi thënë që her pas herë ata janë luhatje për sa i përket çështjeve të pronësisë. Është kohë e mirë për shigjetarin? Është. Fundjava duket se ka një mundësi plus për të realizuar atë ndikimin që ka apo një ëndër të lëndës shqiptar, bëhet realitet. Okej, okay, fantastike fare. Po, në çështjet që lidhen me anën shpirtërore, lidhjet që kanë bënë me megafore dhe me britçap është idealja. Ata duhet mërziten Jorgo që kanë këtë lëvizje të ndjeshme, kanë qenë në vendin e 5, ka shkuar në vendin e 7. Çfarë planeti ka marrë favorizim ose jo shqiptarë? Është katërkënd që bën Jupiteri me Marsi, Jupiteri është guvernatori i tyre, që është në binjak, dhe Marsi në krahun tjetër ndikon, përshpejton gjëra, por nuk është mirë të përshpejtosh sepse mund të gabosh. Por duhet pasur kujdes. Motoja përsa për këto shigjetarëve është eci avash sepse nxitoj. E kuptova. Mirë, lajme po ashtu të rëndësishme edhe për shigjetarin që Jorgo tha të mos nxitohet, her pas here rrëmbehet, por do të sugjeronin të ishin super të vëmendshëm. Jemi në vendet që kërkohen gjithmonë më shumë, jemi drejt përfundimit. Jorgo do të rri edhe pak do t'iki, se ç'e duam me të drejtën zonja, na inciu jetën. Prit dhe gjithmonë vendi 8, vendi 9, vendi 7, asnjëherë në vendin e parë, por unë nuk mërzitem, sepse këtë javë në vendin e 6 ai ka nxjerr peshin. Peshit. Edhe për peshit ka një lëvizje të ndjeshme, nga vendi 7 shkojnë tek vendi i 6. Lëvizje kjo e përkthye për shkak të një pozicioni planetar apo të stabilizimit ekonomik. Stabilizohen me financat. Po, sepse jo se ata janë intuitiv për punën e tyre, për gjërat që bëjnë, për çështjet që ata kërkojnë dhe dëshirojnë. Do jepet një mundësi në një çështje biznesi që duhet ta rikuperojnë ose një riinvestim. Është momenti më i mirë i mundshëm për stabilizuar, për të drejtuar, për të marrë vendime të rëndësishme, sidomos ditët e mira në lidhje me punën është gjithë muhabeti. Kjo do të themi ditën e mërkurë, ditën e njëjtë dhe ditën e diel në bisedime të rëndësishme për kohën që po vjen. Është një moment gjithashtu në ndikime të mëdha nga disa para të pamara, para disa kohëve, duke se do t'ja paratë se kam vënë Jorgo në YouTube kur edhe videot po shkruajtën për para njerëzit vinë me njëherë. Se fatkeqësisht ose fatmirësisht ky është debati me lidhja me paranë në këtë vend është shumë e fortë. Peshi do të marrë para që ka pritur prej kohësh? Jo, para që nuk i ka marrë akoma dhe pret për t'i marrë dhe i marrë. Okej, okay, që janë para me merit të peshit. Pa, për meritin e tyre. Në anën e shpirtërore, lidhjet që kanë të bëjnë me binjak të 10 ditë parë dhe me akrep të 10 ditë që dytë është perfektja. Me akrepin e 10 ditë të dytë. Po, ditë e mirë, e hënë e mërkura. E hënë dhe e mërkur. Deri tani jemi në momentin që Jorgo na jep 2 ditë
Ndoshta deri tani mund të na japi edhe ndonjë 3 ose na lë thjesht me një ditë të caktuar. Mirë duart rokite për peshqit, leku do të vi tek peshqit. Ti nuk e the këtë për kortezi, që bëm ne gjithë hapjen, ata janë lekista. Ti the ata do të marrin atë që marrë ju takon. E kuptova. Pra nuk u ndikove, po të them, Jorgo. Jo, fare. Dhe nuk ndikohem. Jam shumë i ftohtë në këtë gjë. Ju zonja e morët vesh për kë folëm. Shkojmë tani tek vendi i 5. Shkojmë tek top 5, nisim 5 vendet më të dashura. Në vendin e 5 këtë javë është Britsjapi. Britsjap. Britsjapi në vendin e 5. Një vend i cili kërkohet shpesh, një vend që e lakmojmë, por pse planetet e kanë qenë Britsjapi në këtë pozicion? Sepse ndikimi i Saturnit, ku është guvernatori i tyre, ka një ndikim shumë të mirë me Merkurin dhe me Jupiterin që bën një trekëndësh ditën e hënë, ditën e enjtë, ditën e diel, do të thotë janë 3 ditë, ku mundësit janë të mëdha. 3 ditë për mundësit të mëdha? Po, dhe ajo që do të kenë pikë reference, është puna e tyre stabilizimi dhe dashuria e papritur. Një njohje mund të kthehet direkt në fejes, pra ne të kenë kujdes Britsjapët, sepse është për të realizuar. Por e ta nuk besojt e dashuria, me të ndrejtë. Britsjapët? Jo, po? Shumë, sepse ata Britsjapët kanë dorën e ftohtë, por kanë zemrën e zjarrtë. Mos duhet të çonin Britsjapin te supermarketit, ajo shënja tjetër? Ja. Jo? Dinë çfarë bëjnë. Okej. Merren vesh me shenja. Janë të ftohtë si natyrë, duke kështu sikur... Janë shumë pozitiv. Por ama po patën një Britsjap në band, ti shkëlqen? Britsjapët janë sa për 10 veta. Me firmë. Dhe ironia në këtë mesë është që Britsjapi mendon që po folëm mi për ta ne do e arrisim rrogën. Ska të bëjë kjo fare? Ne nuk folëm për para, po mirë. A, oke, mirë. E kuptova. Dhe anën e dashurisë, këtu më dinë. Ka diçka shumë të mirë, me dem dhe gafore. Me dem dhe gafore. Një njohje që këthe lidhe serioze, edhe pse është bërë një muhabet para i 3 muajve, duke se realizohet pikërisht në këtë javë. Pra, ka pritur 3 muaj dhe tani e finalizon këtë njohje? Po. Po. Jo keq. Është momenti dhe më i miri. Në lidhje me ditët më të mira, do të thotë ditë e shtunë dhe ditë e diel. Ditën e shtunë dhe ditën e diel në fundjavë i shkon Britsjapit situata... Vaj! Vaj! Vaj, vaj, vaj! Britsjapit mos u ndaj! I nderuar Jorgo, të falenderojmë që ishe në program. A! Kemi edhe ca herë të vogla? Urdhro? Kemi edhe ca herë të vogla kje? Vogla? Vogla, vogla. Okej. Në vendin e 4, për këtë javë, kemi... Virgjeresha! Virgjeresha! Më duket e ndjenjë që a i këtë javë më ka vënë në vendin e parë, me që po përfundojmë. Më duket tash, po, së është nga ata kë. Virgjeresha, javën që kaloi ishte në vendin e 2, e mbajnë më në gocat e mija se u bënami. Nga vendin 2, shkojnë në vendin e 4. Virgjeresha nuk ka që në terezime, të ndrejtën. Shikon ca andra të quditshme, më shikon mua në për andra. Është e vërtet? Se e vërtet, dhe verifikojmë neve. E verifikojmë direkt, po duash ta si edhe tu. Qëpar ndodh me Virgjereshën që më shikon mua në për andra? Virgjeresha në për andra do të thotë, do të kej kujdes nga një blerje në ratë par njerë. Nga një blerje? Nga një blerje, sepse ajo blerje është pak me spec. Po pse blije, mu më zotri? Blerje pasurë paluqme, nuk fatë pasurë divishme. Jo emocionale. E kuptova. Ndikime dhe favorizime që ka të bëjnë, me qënë se një takim i rastësishëm, edhe pse jeni në kërkim për stabilizime në punës ose blerje biznesi, do t'jenë të vëmëndshëm në lidhje me këtë gjë, sepse është mundësia, por se rëndësishme është ta që duhet marë. Pra, janë aty gati, po çështja është që si kjo gjëja do të rritet. Po, duhet pasur kujdes. Dhe ajo që është më kryesorja, zgjidhja e një problemi të vjetër, që do të zgjidhet një herë mirë dhe këtu pakon do të çlirohen nga ëndrat ose nga gjërat e tjera. Do të çlirohen nga Erman Peçi, nga ëndrat tha. Virgjeresha, merr lajme të mira në dashuri? Po, merr. Mos qesh o zotëri, lutem trego serioz. Po. Po. Virgjeresha, ndikimi më i madh që ka Virgjeresha është me peshk të 10 ditë të parë dhe me Britsjap të 10 ditë të dytë. Ditët më të mira për Virgjereshën? Kemi ditën e Mërkurë dhe ditën e Premte.
ditën e mërkurë dhe ditën e premte. Jorgo, unë mund bëj skandal edhe një javë para mbylljes së sezonit, se ti ma di mendjen se jam Luani çmendur. Jusi çmendur, se jusi çmendur, jusi për drejtë. Bëhet dy gjysma bën një të tërë. Je shumë më i saktë në matematik. Në vendin e tretë, javën që kaloi i nderuar isha unë. A është Luani dhe këtë javë në vendin e tretë? Jo. Sepse këtë javë në vendin e tretë kush është? Binjakët. Binjakët. Çova fare. Po them ta mbyllim se a duhet me pas një protest jashtë të RTS-s, ata ishin në vendin e parë, i ke çuar në vendin e tretë, jo ti ore, se ti e ke zemrën Flori. Oh. Planetet. Jo, nuk do të qetësohem fare, sepse kur janë një herë në vende të tilla, janë disa sinjale që u japin mos gabojnë. Që të ecin ashtu siç kanë qenë. Prandaj dhe jepen sinjale, jepen mësime. Sinjale që duhet nxjerrë reflektime, mësime nga çfarë dhe pse. E para duhet jenë në fakt në lidhje me bashkëpunimet. Bashkëpunimet. Se kanë ndikimi Mërkurit. Mërkuri është komunikimi. Dhe gjërat që do të ndodhin tani në këtë javë dhe javën tjetër, ku kanë disa gjëra që nuk janë asojish më të pritëshë, por duhet pasë kujdes. Nëse jemi të kujdesshëm në bisedime, sepse janë të frytshme në fakt për arsye të punës së tyre, për atë çka ata dinë të bëjnë mirë, dhe është një moment mjaft i mirë për sa i përket punës së tyre. Edhe pse ajo që duhet të kenë kujdes nga një shitje prone që mund të bëjnë, këtu duhet jenë të vëmendshëm. Sidomos mund të vinë një shans ditën e martë, ditën e njëjtë. Këto dy ditë duhet jenë shumë të kujdesshëm sepse duhet marrë një vendim, por ta shtyjnë për një moment tjetër do ishte perfekte për ta dhe është koha më e mirë e mundshme. Dhe në anën tjetër, lidhje me dashurinë, kemi të bëjmë me akrep dhe ujor, po me ujor është bashkim familjar dhe kjo është momenti më i mirë për binjakët për të stabilizuar jetën e tyre. Dhe ditët më të mira, kemi ditën e martë dhe ditën e premte. Ditën e martë dhe ditën e premte janë ditët më të mira. Ky është momenti që unë me zi po pres, u kuptua që në vendin e parë do jem unë, por po e bëj për kortezi. Jemi drejt për fundimit, në vendin e dytë të javës është Luani. Vazhdo, jepi minuta po jetës tënde. Ndryshime të rëndësishme. Takim me punë. Po. Një rast perfekt në çështet ekonomike. Që do bëni një bisedë ku do keni një punë të dytë, ku do të ndihmoj shansi Luanëve, sepse Luanë kanë pasur problem para 6 muajve, që lidhet me shtetin, ku tani e zgjidhin këtë problem dhe do keni një gëzim shumë të madh në familjen e tyre. Okay. Dhe kjo lidhet me paranë, lidhet me ekonominë dhe përkthehet në gëzim. Çështjet që kanë të bëjnë me anën shpirtërore, lidhjet e suksesshme, kanë të bëjnë me dash, me peshorët e dhjetëqit të parë dhe me peshk të dhjetëqit të dytë. Okay. Ditët më të mira, që bëjmë namin. Ditën e hënë dhe ditën e premte. Ditën e hënë dhe ditën e premte. Jorgo, unë të ngacmoj, por faleminderit shumë për leximin korrekt dhe kjo tregon sa i pa anshëm je, edhe se sa e rëndësishme është për ty leximi fantastik. Për herë të fundit e nisi me Demin, Dashin, Ujorin, Gaforia, Akrepi, Shigjetari, Peshit, Brisjapi, Virgjeresha, Binjakët, Luani, në vendin e parë. Peshoria. Kemi dy peshore. Kemi dy peshore në publik, kemi peshore në band, kemi Gjera Sanin. Qfar ke pranuar që të korruptohesh kaq lehtë? Që më nxore mua në vend të dytë dhe i bën qefin zonjave dhe Gjer Hasanit.
Pse është peshorja në vend të parë mas Arro tani? Problemi është se janë planetet që bëjnë këto kande po. Dhe kanë ndikimin e madh të Afroditës. Afrodita është i planeti paras dhe i dashurisë së munguar dhe momentet ideale që kanë peshorët, peshorët kanë pasur shumë çështje të pazgjidhura dhe po të vini re në ndërkohë muaj që kanë kaluar, kanë pasur shumë çështje të pazgjidhura. Vjen një moment e zgjidhin problemin dhe jo vetëm kaq, por në dyert, flasim në dyert e drejtësisë kur kanë marrë drejtësinë e tyre, një çështje pasurie paluqme, dy dhe përfitime kolosale që do kenë në nisjen e një biznesi të ri ku ata janë Aja dhe Zheja. Do me të nga drejtues bande na u bë me prona peshorja këtë javë. Nuk e besoj që kanë njëherë, nuk e kanë problem fare. E kuptova. Mund bëjnë çdo lloj pune. Dashurojnë mirë ata këtë javë dhe çfarë? Dashurojnë rrezikshëm. Rrezikshëm? Çfarë? Ky të mbyllë emisionin. Ky të mbyllë emisionin. Me kë shenja kombinohet peshorja rrezikshëm? Po. Me akrep, me luan, me ujor. Okej, me akrep. Ujor? Ujor, po. Po, dhe me luan. Pyetja e fundit, me që ata janë në vendin e parë, a mundet peshorja javën tjetër të ketë 25 materiale muzikore për të bërë? Herë dy. Herë dy, 50! Faleminderit shumë Jorgo që ishe në program. Faleminderit që na u bashkove tek dela jon. Shumë urime për peshoren. Ne takohemi sërish pas pak. Rikthehemi.